Është zhvilluar mbledhja e radhës së Këshillit Bashkiak Korçë. Një ndër pikat më të rëndësishme ishte ajo e nivelimit të taksave dhe tarifave vendore, administrimin e tyre në Bashkinë e Korçës, si dhe penalitetet për shkelje apo kundravajtje administrative për vitin 2022. Në fjalën e tij, kryebashkiaku Sotiraq Filo u shpreh se hiqen nga tarifa lokale 881 familje ku kryetari përfiton ndihmë ekonomike dhe 2102 pensionistëve dhe familjeve që përbëhen nga një person u zerohen tarifat lokale. Propozojmë në paketin e vitit 2022 që të përjashtohet nga pagesa e tarifave vendore të gjitha familjet që kanë kryefamiliarin e tyre si përfitues të ndihmës ekonomike. Nga kjo mas e propozuar përfitojnë 881 familje, 473 në qytet dhe 408 në njësitë administrative, me një vlerë totale të që zbritet nga buxheti i bashkisë, pra që lehtësohet në masën 35.900.000 lek të vjetra. Përjashtohen nga pagesa e tarifave vendore të gjitha familjet që përbëhen nga kryefamiliar pensionist i vetmuar. Nga kjo masë përfitojnë 2102 familje, të ndara 1429 në qytet dhe 673 në njësitë administrative. Dhe masa e përfitimit është rreth 94 milion lek të vjetra. Propozojmë gjithashtu përgjysmimin e ngarkesës fiskale për pratë tarifave për kategoritë e subjekteve që operojnë në fushën e transportit të udhëtarve me kapacitet 4 plus 1 dhe 8 plus 1 me seli administrative në Korçë. Nga kjo mas përfitojnë 58 subjekte me vlerën e përfitimit rreth 5.3 milion lek të vjetra. Gjatë mbledhjes u miratuan dhe pikat të tjera, si ajo e memorandumit të mirëkuptimit faza e dytë, nga programi Romaktet, si dhe dhënia e ndihmës ekonomike nga 6% e fondit të kushtëzuar për bllok ndihmën ekonomike nga fondi buxhetit vendor për muajin tetor. Të shpërndaj 186.000 lek, si 6% e fondit të kushtëzuar për blok ndihmën, mbështetur mbi sistemin e pikëzimit. Nga ky fond përfitojnë 48 familje të përzgjedhura sipas kritereve specifike të miratuara, ashtu si nga ky fond përfitojnë kompensim të energjisë elektrike 25 familje në shumën 31.552 lek. Pagesa totale nga 6% e fondit të kushtëzuar plus energji është në shumën 139.812 lek. Në fund të mbledhjes u diskutua edhe përshtimin e numrit të tualeteve në shkollën nënvjeçare Bulgarec dhe u propozua që ky fond të parashikohet në buxhetin e vitit të ardhshëm.